Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Një tërmet ka goditur Kosovën mëngjesin e sotëm. Sipas faqes evropiane, raportohet se epiqendra e tërmetit ishte 23 km në jug të Deçanit me magnitud 4.1. Sipas kësaj faqeje, thuhet se tërmeti ka ndodhur rreth orës 2:58 të mëngjesit. Lëkundjet thuhet se janë ndjerë edhe në Shqipëri, saktësisht në Kukës. Në kuadër të forumit ekonomik në Delfi të Greqisë, kryeministri Albin Kurti ka vazhduar takimet me zyrtarë të ndryshëm, në mesin e tyre edhe me ministrin e punëve të jashtme të Greqisë, Nikos Dendias. Kryeministri Kurti ka thënë se siguria në Evropë dhe në rajon pas invazionit dhe agresionit të Federatës Ruse në Ukrainë, si dhe intensifikimi i bashkëpunimit ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor, mbizotruan temat e takimeve që kishte gjatë 3 ditëve të forumit ekonomik. Diskutime për ekonomin, por edhe ato politike, është duke zhvilluar në Greqi kryeministri Albin Kurti në kuadër të forumit Delfi. Ministria jashtme e Greqisë njoftoi se kryeministri kosovaru prit në takim nga ministri punëve të jashtme Nikos Dendias, ku diskutuan për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillimet në dialogun Prishtinë-Beograd. Të premten, kryeministri Kurti mbajti edhe një diskutim në forumin ekonomik, ku shpjegoi se njohja e Greqisë do të mund t'i sillte Kosovës edhe njohje të reja nga vendet e tjera. Është shumë e mundshme që për shkak të faktorëve të shumtë, më së pari do të hymë në NATO se sa në BE. Kosova është vend demokratik, ku opozita mund të fitoj, dhe njëkohësisht jemi vend që kërkon njohje të reja në botë, por në veçanti në kontinentin evropian, sepse kemi 5 shtete që nuk na kanë njohur në BE dhe 4 të tilla në NATO. Kurti shtoi se Rusia ka interesim për vazhdimin e luftës dhe shes si rrezik jo vetëm për Moldavinë dhe Gjeorgjinë, por edhe për Ballkanin Perëndimor nëpërmjet Serbisë. Në kuadër të takimeve, kryeministri takoi edhe homologun maqedonas Dimitar Kovacevski, me të cilin diskutuan për avancimin e marrëdhënieve të mira mes dy vendeve. Një ditë më parë, kryeministri pati takime edhe me emisarët amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar dhe atë të BE-s për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak. Ndërkohë, ministra e punëve të jashtme Donika Gërvalla, në një panel në kuadër të forumit ekonomik Delfi në Greqi, theksoi nevojën për leadership më të fortë të BE-s dhe integrim më të shpejt të Ballkanit Perëndimor në Union. Forumi ekonomik në Delfi të Greqisë mbledh çdo vit lider të vendeve të rajonit dhe Evropës. Deputeti Amimi Kodheli, e cila është nënkryetare e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, ka deklaruar se Shqipëria e Kosova duhet të punojnë fort me 4 vendet të NATO-s që nuk e njohin Kosovën. Ndërkohë, ministra jashtme e Shqipërisë Olta Gjaçka deklaroi se prioritet mbetet kauza e shqiptarëve, të drejtat e shqiptarëve në rajon, në Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi dhe në Luginën e Preshevës. Gjaçka potencoi se Kosova është duke u izoluar padrejtisht, duke ju mohuar liberalizimi i vizave dhe se këtë çështje thanë se e kanë prioritet gjatë punës së tyre në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Partitë opozitare në vend vazhdimisht po e akuzojnë qeverinë për veprime konkrete në çështjet më të rëndësishme për vendin si zhvillimi ekonomik, përmbyllja e dialogut me Serbinë. Deputetet e opozitës zgjedhjet e i përmendin si opsion për dalje nga kjo situatë, madje ata thonë se janë duke punuar me strukturat e tyre për një gjë të tillë. Ndërsa deputetet e opozitës thonë se nuk është kohë zgjedhjesh. U mendoj që do të ishte shumë lajm i mirë për Kosovën nëse kjo qeveri merr fund sa më shpejt. Po them, kjo shumicë parlamentare, po të kishte një agjend të qartë, po të kishte veprime konkrete në kontekst zhvillimit ekonomik, në kontekst të mbylljes procesit dialogut me Serbinë, në kontekst të ecës perspektivës të Kosovës në krejt procesat e saj integruese, do të dëshironim që të zgjashte. Pse të arzojmë? Ka një shumicë absolute, le të vazhdojë, le të qeverisë, ne si opozit, po mirëmi me veten, po punojmë me strukturat tona dhe nesër kur do të kishin ardhur zgjedhjet, ne me qenë të gatshëm për ta sfiduar me program. Ne si opozit jemi gjithmonë të gatshëm. Tani si deputet
dhe si strukturë e Partisë Demokratike, jemi në vazhdimësi me dekt dhe në dekt tona që i kem në Prishtinë dhe në qytetet tjera të Republikës së Kosovës. Ne jemi të gatshëm edhe të shkojmë në zgjedhje, mirë po nuk e kemi fuqinë që ne të arzojmë qeverinë dhe të dërgojmë vendin në zgjedhje. Kam thënë edhe më herët që është vetë Zoti Kurti ai i cili ka 61 vota plus, dhe ai është i vetmi i cili mund ta dërgojë vendin në zgjedhje. Po ne si opozitë gjithmonë jemi për zgjedhje sepse ne punojmë që të mbrojmë atë që duhet që quhet qytetari Kosovës, që të jemi në shërbim qytetarëve të Kosovës dhe nëse qeveria nuk ka punuar për një vit, atëherë me siguri që nuk i mbetet gjë tjetër përpos që shkojmë në zgjedhje dhe të matët, sepse me të vërtetë qytetarët e kanë pa që kjo qeveri nuk punon të mirën e tyre, të mirën e vendit. Zgjedhjet janë përfunduar, edhe qendrore edhe lokale, edhe të suksesshme. Lidhja Demokratike e Kosovës dje përmes një konference për medje ka kërkuar dorëheqjen e ministrës së Arsimit Arbrien Agafci. Lidhja Demokratike deklaron se ministri Agafci e ka shkelur kushtetutën pas vendimit të djeshëm të gjykatës kushtetuese lidhur me mësimin alternativ në Kamenicë. Ky vendim, përveç që është jo kushtetues, tregon se si qeveria aktuale e ka përdorur arsimin për fitime elektorale. U akujtojmë se ky vendim ishte marrë pikërisht në kohë fushate të zgjedhjeve të kaluara lokale. Shqetësuese është po ashtu dhe posaçërisht mënyra se si kjo qeveri nuk i respekton vendimet e gjykatës kushtetuese. Dje ministri i Arsimit ka deklaruar se do të analizojë vendimin duke mos e marrë atë si të plot fuqishëm dhe duke mos dhënë dorëheqje. Bashkimi Evropian ka rihapur ambasadën e saj në qytetin e Ukrainës Kiev, pasi e zhvendosi përgjithsisht atë në Poloni në mes të pushtimit rus. Rihapja u konfirmua fillimisht nga shefi i politikës jashtme të BE-s Josep Borrell, ndërsa Meti Masikas, kreu i delegacionit të BE-s në Ukrainë, ka postuar në llogarinë e tij në Twitter një fotografi të flamurit të BE-s në Kiev. Autoritetet ukrainase kanë njoftuar për hapjen e 10 korridoreve për evakuimin e civileve nga qytetet e rrethuara nga forcat ruse. Në qytetin jugor Odessa, nga ora 21 nis ora policore për shkak të frikës nga sulmet eventuale raketore. Një portal ukrainas ka njoftuar se në qytetin Makariv, afër Kievit, janë zhvilluar 132 trupa njerëzish të pajet. Autoritetet ukrainase në qytetin Port Jugor të Odesës kanë shpallur orën policore nga sot në ora 21 si pas kohës lokale e deri të hënën në ora 6 si pas kohës lokale. Këtë veprim e kanë ndërmarë për shkak të kërcënimeve për sulme me raketa nga forcat ruse, sikur që ishte rasti i djeshëm në stacionin e trenit në Kramatorsk, ku vranë më shumë se 50 persona, përfshirë 5 fëmijë, ndërsa rreth 100 janë lënduar. Sa i përket zhvillimeve tjera, njerëzit janë inkurajuar që të evakuohen nga rajoni lindor i Ukrainës, Luhansk, për shkak të rritjes së intensitetit të granatimeve e raketimeve. Ndërsa zyrtarët Ukrainas kanë thënë se për ditën e shtunë janë pajtuar për hapjen e 10 korridoreve për evakuimin e civileve nga rajonet që pëmbahen të rrethuara nga forcat ruse. Si pas portalit Ukrainska Pravda, 132 trupa të pajet janë gjetur në Makariv, që ndodhet rrëth 50 km largë krye qytetit Kiev. Ndërsa Rusia i është ankuar Turqis për përdorimin e droneve të tyre nga ushtria Ukrainase. Një zyrtar turk ka thënë se Ankaraja i ka thënë Moskës se prodhuesi turk i droneve Baykar Technologies është kompani private, ndërsa blerja e tyre nga Ukraina është bërë para fillimit të luftës. NATO planifikon prani të përhershme ushtarake në kufit e saj për shkak të agresionit rus, ka deklaruar sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg. NATO po punon në planet për një prani të përhershme ushtarake në kufirin e saj në një përpjekje për të luftuar agresionin e ardhshëm rus, ka shkruar The Telegraph duke cituar sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg.
NATO është në mes të një transformimi shumë themelor që do të pasqyroj pasojat afatgjata të veprimeve të presidentit rus Vladimir Putin, ka deklaruar Stoltenberg në një intervistë për gazetën. Ajo që shohim tani është një realitet i ri, një normalitet i ri për sigurinë evropiane. Prandaj ne u kemi kërkuar komandantëve tan ushtarak që të ofrojnë opsione për atë që ne e quajmë rivendosje apo një përshtatje afatgjate NATO-s, ka shtuar sekretari. Stoltenberg, i cili kohët e fundit tha se do të zgjaste mandatin e tij si kreu i aliancës me një vit, ka shtuar gjithashtu në intervistë se vendimet për rivendosjen do të merren në një summit të NATO-s që do të mbahet në Madrid në qershor. Pushtimi rus i Ukrainës ka shtuar krizën më të madhe të refugjatëve në Evropë që nga lufta e dytë botërore dhe ka bërë që vendet perëndimore të rimendojnë politikat e tyre të mbrojtjes. Francezët po votojnë sot për të zgjedhur prezidentin ardhshëm në një garë që është ngushtuar shumë mes prezidentit aktual Emmanuel Macron dhe kandidatës së ekstremit të djathtë Marine Le Pen. Votimi ka nisur sot në Francë në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale me kandidatën e ekstremit të djathtë Marine Le Pen, që përbën një kërcënim të papritur për shpresat e rizgjedhjes së presidentit Emmanuel Macron. Në lagjën 18 të Parisit, votuesit u pan duke hedhur votat e tyre kur qendrat e votimit u hapën në orën 8 të mëngjesit. Votimi përfundon në orën 18, kur edhe do të publikohen exit pollat e para. Sondazhet e tilla janë zakonisht shumë të besueshme në Francë. Vetëm disa javë më parë, sondazhet e opinionit treguan për një fitore të lehtë për centristin Macron pro BES, i cili u nxit nga diplomacia e tij aktive mbi Ukrainën, njëri me këmbje fort ekonomike dhe dobësia e një opozite të fragmentuar, por hyrja e tij e vonuar në fushat me vetëm një tubim të madh, që edhe mbështetësit e tij e pan të dobët dhe fokusi i tij në planin jo popullor për të rritur moshën e daljes në pension, kanë ulur vlerësimet e presidentit së bashku me një rritje të madhe të inflacionit. Ndryshe, djatha ekstreme kundër emigracionit, me euroskeptikën Marine Le Pen ka bërë një turnej të sigurt në Francë duke u përqendruar në çështjet e kostos së jetës. Sondazhet e opinionit ende e shohin Macronin që kryeson në raundin e parë dhe fiton balotazhin kundër Le Pen më 24 prill, por disa sondazhe tani thonë se kjo është brenda marzhës së gabimit. Dje u raportua se që nga dhjetori vitit 2020, ish raportuesi në Këshillin e Evropës Dik Marti është duke mbrojtur nga policia zvicerane, pasi ka marrë kërcënime nga element radikal të shërbimit inteligjent serb. Lidhur me këtë çështje janë deklaruar edhe autoritetet zvicerane. Zyra prokurorit të përgjithshëm dhe Fedpol, nëpërmjet një komunikate të përbashkët, kanë treguar se kërcënimet serioze ndaj Martit kanë filluar në muajin dhjetor të vitit 2020. Sipas kësaj komunikate, në masat e marra, përveç aspektit penal, përfshihet edhe siguria personale dhe se konteksti i kërcënimeve është transnacional, andaj sipas tyre ka edhe komponent politik. Duke marrë parasysh që masat e sigurisë janë ende në funksion, autoritetet zvicerane nuk kanë dhënë detaje shtesë lidhur me këtë çështje. Dyshohet se plani ka qenë që Marti të vritet nga vrasës profesionistë angazhuar prej shërbimit serb e që më pas të diskreditohet Kosova. Nga 4 aksionet në rastin e ashtu quajtur Brezovica, deri më tani janë arrestuar 26 të dyshuar, prej të cilëve 4 janë liruar në procedurë të rregullt dhe 19 prej tyre i është caktuar masa e paraburgimit, kurse u janë bllokuar afër 6 milion euro. Ndërsa 3 të dyshuarve në këtë rast u është caktuar masa e sigurisë me cilën ju është urdhëruar paraqitja në stacionin policor dhe ndalimi për t'i ofruar vendit apo personit të caktuar, raporton Betimi për Drejtësi. Gjykata themelore e Prishtinës dje ka vendosur masë të përkohshme ndaj vendimit të zyrës së rregullatorit për energji, që kishte vendosur për shtrejtimin e tarifave të energjisë elektrike. Pezullimi vjen pas padisë ushtruar në gjykatë nga Partia Demokratike e Kosovës, ndërkohë ZRE deklaron se do ta apeloj këtë vendim. Rreth 2 muaj pasi hyri në fuqi vendimi për shtrejtimin e energjisë elektrike, i njëjti është pezulluar.
Gjykata themelore në Prishtinë vendosi për pezullimin e aplikimit të tarifave të reja të energjisë pas padisë së ushtruar nga PDK-ja e të cilat filluan të aplikohen me 9 shkurt të këtij viti. Koha dëshmoj që kemi ndjek hapat e duhur që ky vendim të anulohet. Neve jemi kritiku shumë që s'kemi marrë pjesë në protesta, që se kemi kundërshtu me mjetë të dëmshme, mirë po, koha na dha drejt që ky vendim do duhet me usfidu me mjetë ligjore dhe këtë e ardhëm. Deputeti i PDK-s Ferhat Shala, që kryeson Komisionin për Ekonomi, theksoi se pas këtij vendimi është rikonfirmuar domosdoshmëria e ngritjes së Komisionit Hetimor Parlamentar. Tashmë e kemi bërë kërkesën apo ri deponu kërkesën bashkë me 20 nënshkrime në mënyrë që e vërteta dhe palishmeria, pabarazia në këtë sektor të dalë në shesh. Vendimin e gjykatës e vlerësoi si të drejtë edhe lidhja demokratike e Kosovës. Ne presim si BDK reflektim nga zëreja dhe njëkohësisht kërkojmë nga qeveria Kosovës që të vijë me propozime të reja për tarifat e energjisë elektrike. Pas vendimit të gjykatës, reagoi kryesuesi i bordit të zyrës së regulatorit për energji, Ymer Fejzullahu. Ai paralajmëroi apelimin e vendimit duke thënë se vendimi për të caktuar të hyrat maksimale dhe tarifat e energjisë elektrike është në përputhje të plot me legjislacionin në fuqi. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj ka thënë se kadetët e FSK-s në kuadër të plan programit akademik pas pjesës teorike ekzekutojnë taktikat, teknikat dhe procedurat në operacionet urbane sulmuese dhe mbrojtëse në mjedis kompleks urban. Mehaj ka shkruar në rrjetin social Facebook se kadetët me sukses të lartë kanë realizuar TTP-t në kuadër të forcave të kombinuara në spektrin e plot të operacionit, duke përdorur konstruktin standard të operacioneve urbane, kuptim, formësim, angazhim, konsolidim dhe tranzicion. Drejtues të klinikës ginekologjike e obstetrike kanë bërë të ditur se në 3 muajt e parë të këtij viti janë kryer 2.142 lindje, 210 më shumë se vitin e kaluar. Për 3 muajt e parë të këtij viti janë 2.142 lindje, krahasuar me 3 muajt e parë të vitit të kaluar, kemi diku një 256 lindje më shumë se 3 muajt e vitit kaluar, kemi një rritje të numrit të lindjeve në klinikën tonë. Por nga kjo shifrë që e cekëm, 824 lindje janë me prirje cezariane. Kjo shifrë është pak më e lartë duke pasur parasysh se gjatë periudhës së pandemisë, por edhe ashtu kemi një referim të pacienteve të cilat kanë nevojë për ndërhyrje operative nga spitalet regjionale të Kosovës. Po thuj se ka më shumë se një muaj që nuk kemi asnjë paciente të hospitalizuar me COVID-19 në klinikën tonë. Nga lista esenciale, do të për momentin kemi sasi të mjaftueshme të banave dhe të materialit shpenzues, do të për momentin ne kemi nuk i detyrojmë pacientët që të blejnë as banë as material shpenzues. Prishtina vazhdon të prihet në listën e qyteteve me më së shumti raste aktive me COVID-19 në Kosovë. Të dhënat e publikuara së fundmi nga Ministria e Shëndetësisë bëjnë të ditur se numri i rasteve aktive në kryeqytet është 148. Pas Prishtinës, qyteti me më së shumti raste aktive është Ferizaj me gjithsej 45. Gjatë 24 orëve të fundit në tërë Kosovën janë regjistruar 28 raste të reja pozitive me COVID. Nga ky numër i regjistruar së fundmi, 7 janë shënuar vetëm në Prishtinë. Të nërërë shikues kanës për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe të rejat e fundit dhe takohemi në edicionin e radhës. Miru pafshim.